si ndikon autizmi në të mësuarin e fëmijës. Fëmijët dhe adoleshentët me autizëm kanë një ritëm të ndryshëm të të mësuarit. Ata mund të mësojnë më mirë nëse fokusohemi në pikat e forta dhe interesat që shfaqin. Vështirësitë sociale ndikojnë duke bërë që një person me autizëm nuk arrin të kuptoj që dikush po përpiqet ta mësoj ose të ndërveproj me të. Vështirësit në përpunimin e informacionit ndikojnë në përpunimin e sakt dhe të shpejt të informacionit që ne u japim. Vështirësit në përpunimin dijor mund të ndikojnë potencialisht të mësuarin. Ata mund të kenë një ndjeshmëri të shtuar ndaj pamjeve ose tingujve, kanë vështirësi në të kuptuarin e gjuhës trupore të tjetrit apo të shprehjeve komplekse të detyrës, mund të kenë vështirësi të ndjekin detyra kur ambienti është mjaft i stimuluar në zhurma ose në stimuj në mjedis. Vështirësit në komunikim mund të çojnë në keqkuptime në klas apo në pjesëmarrje në diskutime. Ankthi shpesh vjen me nivele të larta, çka mund të ndikojë në përvojat e të mësuarit. Ankthi është i lidhur me vështirësinë për të përqendruar në detyrë, për të qëndruar i organizuar në klasë, për të menaxhuar situatat e konflikteve, për të bërë kalimin nëpërmjet aktiviteteve. Të kuptuarit se si autizmi ndikon në të nxënurin dhe të mësuarin, mund t'i ndihmoj mësuesit dhe mësuesit mbështetës që të krijojnë plane dhe strategji efikase për të mundësuar potencialin e plot akademik të personave me autizm.